Mirëmbrëma të nderuar miqtë, të nderuar shqiptar, kudo që ndodhemi, rikthehemi këtu sërish në emisionin ton Identitet. Do të jemi së bashku këtë mbrëmje në këtë emision të drejtë për së drejti, gjithmonë në valë të televizionit Fax News. Të nderuar miqtë, sonte do të kemi një udhëtim duke u kthyer mbrapa në histori. Në fakt, një historie të cilën disa e din, por disa ndoshta nuk e din dhe sonte do ta dëgjojmë për herë të parë. Të gjithë ju që dëshironi të bëni pjesë e emisionit tonë sonte, mund të kontaktoni me ne në numrin tonë të telefonit, mund të dërgoni mesazhet tuaja, si dhe mund të kontaktoni me ne në adresat tona në Facebook edhe në Instagram Aida Shtino, por mund të bëni pjesë e emisionit. Të gjithë ju që dëshironi dhe na sugjeroni dhe tema dhe dëshmi të reja në lidhje me pra të gjithë ato që ne do të trajtojmë në emision, mund të kontaktoni me ne në adresën tonë të emailit aidashtinoidentitet@gmail.com. Fillojmë këtë mbrëmje sepse kemi shumë për t'ju thënë dhe unë këtu do doja edhe një herë t'ju rikujtoja proverbin që ne na ka inspiruar për të nisur këtë emision. Të nderuar miq, mos dëgjoni çfarë ju thonë të tjerët, por shkoni dhe kërkoni vetë. Prekni nga afër, shikoni me sy tuaj historinë e vendit tonë. Këtë kemi bërë edhe ne, por përpara se të t'ju tregojmë udhëtimin tonë, unë do doja t'ju fusja pak në një atmosferë interesante, e cila më ka inspiruar për të nisur puntatën e kësaj mbrëmje. Dhe do doja të rikujtonim së bashku historinë antike të një qyteti që ndodhej pra në Shqipëri, të quajtur dikur Fojnike. Cila është historia e tij? Ndjekim insertin dhe kthehemi më njëherë në studio. Pra të nderuar miq, kjo ishte historia e vërtet emocionuese. Munduam t'ju sillnim pra në kohë se si mund të kishte qenë dikur Fojnike. Dhe për të folur në lidhje me këtë histori dhe për Finiqin sot, unë kam ftuar në studio profesorin e nderuar, arkeolog, profesor doktor Nerita Anceka, mirëmbrëma zotë Nerita, mirë se keni ardhur, si dhe profesor doktor Kostandin Jakumis, dekan i Fakultetit të Shkencave Humane dhe Komunikimit Gjuhësor në Kolegjin Universitari Logos, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetë, faleminderit për ftesën. Do tjetë një natë e gjatë, do të kemi lidhje direkte me Sarandën, me Italinë, po këtu me Tiranën, sepse në lidhje me Finiqin, ndoshta është një histori akoma e pazbuluar, apo jo, profesor? Po aq i gjatë sa e pasbuluar dhe kjo është një lloj fatkeqësi arkeologut. Kur mendojmë që Luigi Ugolini u apasionua veçanërisht pas madhështisë Finikit, në një farë dileme Finikja apo Butrinti dhe zgjodhi Finikin si fillim. Dhe që pas ati, jemi në vitin, vizita e parë e tij është në vitin 1924, pastaj fillon në është qendra e parë që gërmon, e lënë në vitin 1928 për të transferuar në 28-ën, transferuar pastaj në Butrin, por një sy e kishte gjithkohon nga Finiqi. Dhe është Dhimosthen Budina që i kthehet prapë. Në qëfar vitet? Në vitet, më dhënë, kemi gërmimet e viteve 80, bashkë me Astrid Nanajn, asnjëri prej tyre nuk jeton sot. Dhe pastaj në vitin 2000 është e treta herë që arkeologët kthehen përsëri në ekip më të artikuluar si bashkëpunim Institutit Arkeologjisë dhe Universitetit të Bolonjës. Janë gërmime që vazhdojnë edhe sot edhe kësaj dite. Pra, është një histori e gjatë që tregon jo vetëm pamundësinë e arkeologjisë për t'i përfshirë në një goditje të vetë me qendra të tilla të mëdha siç është Finiqi. Do krahasohesh për 60 hektarë të tij është afër Antigones, edhe Apollonis është dyherë më i madh se Byli, si që është qyteti më i madh i lirë në pjesën e Ilirisë Jugore, krahas edhe me Antigonen, edhe që akoma nuk ka arritur të japë një kompleks të vetëm, sepse gërmimet janë përqendruar në Akropol, natyrisht që teatri është pjesë e Agoras, por është Agoraja infiltron në zonën rezidenciale, cila nuk është prekur pothuajse fare, ka vetëm dy banesa, ose një banese gjysë, mund të themi më mirë, një banese periudhës e pirote e transformuar pasaj në konë romake, kështu që
Jemi, mund themi që gati pas 100 vjetësh nga shkelja e parë arkeologëve, jemi akoma mund themi është një qytet ende në fillim të gërmimeve arkeologjike. Është vërtet zoti Jakumis, pra është një histori e cila, siç e tha dhe profesori, akoma nuk është zbuluar, megjithëse kanë kaluar 100 vjet pra që nga ardhja e parë e personit i cili e ka zbuluar për herë të parë Ugolinit, edhe sot e kësaj dite ky qytet i lashtë, me një histori të jashtëzakonshme, të paktën kështu si thonë burimet historike dhe arkeologjike, akoma është i pazbuluar. Ju keni, e keni vizituar, e keni parë nga? Po, cila ka qenë mbresa që... jam dakord me konkluzionet tuaja, nga ana tjetër, duke qenë se në Ballkan, përfshi këtu edhe Shqiprin, kemi kaq shumë vende arkeologjike të cilët kërkojnë vëmendjen e shtetit, sa që është më mirë që kur të bëhet një plan i plot integrimit dhe i menaxhimit të qëndrueshme të këtyre të filohet me intensitet gërmimi, sesa të gërmohet edhe të zbulojnë pas disa vjetës që objektet gërmohen në mënyrë klandestine dhe shiten e parakanda në për Europë dhe botëve. Dhe i shikojmë në për muzeet të tjera. Si që ka ndodhë në mënyrë të rëndomt edhe, do më dhe në Apollonie dhe në vendet e tjera. Kështu që edhe pse hidërimi i arkeologët si që ta profesori që vetështë arkeologë e shtimadhë, sepse dëshira për të mesuar me të shtimadhë për nga nga tjetër fondet që janë të kufizuar, nga nga tjetër dikush që meret me trashëgimin kulturore dhe të thoshtë se është me mirë këtë bëhet kjo punë gradualisht në mënyrë këtë me sigurohet qëndrueshmëria. E vërtet. Profesor, vërtet ka qënë ka që i famshëm dhe i fuqishëm Finiqi? Ose Fojnike? Është i famshëm sepse lidhet me Kaunët. Nuk është një qytet i rastit, delën është në qendrë të Kaunisë, e cila sot do të përmblidhe në atë që quajmë rreth i Sarandës. A që kufizohet nga Mali i Gjerë, edhe Harku i Madhë, por nga në tjetër edhe nga deti, edhe nga në tjetër ka përballë Korkyrën, Korfuzin, që është kolonia e parë helene e cila zhvillohet në detin jonë, që në vitin 735 para Krishtit. Dhe ishte në kontaktet ngushta. Kjo bënë këtë shfaqet herët në histori treva e Kaonëve, për çudi është që burimin e parë serioze kemi në vitin 429, kur Kaonët marrin pjesë në një aksion luftarak, ku marrin pjesë e Pierotët dhe Atintanët, dhe më thënë e gjithë kjo apsirë shkon dhe në Bylis, është pjesë e Atintanisë, në një gjari që i takon Greqisë. Pra, integrohen me njerën atër që ishte historia e Helene, me njëherë, këto janë vitet e luftës Peloponezit, që se filluar në vitin 435, e cila përfshin gjithë Ilirinë dhe në Dyranë. Dhe pa pritma zbulohet që këta ka një sistem të, po themi, të avancuar për kohën, se kur reshton të ki didi gjithë listën, thot që për dërsa për Molosët ishë në ndrejtimin e Ajakitëve, që ishte një shtëpi mbretërore, thesprotët edhe Kaonët janë abbasileftoj, do më dhe janë të pa drejtuar nga mbretër, por thot drejtoheshin nga dy në punës të zjedhur nga fiset më të mira, nga familjet më të mira. Pra kemi një sistem demokratik që zhjithë e këto në... Që jemi në vitë në shekullin e 5. Pra, ka ndikuar Korkyra, që është një, po themi, ka një organizim demokratik, varësh nga Korinti, ose ishtë një koloni e Korintit, në dryshtë Athina me sistem demokratik. Dhe pastaj, këtë rol, e shofën që e luan disa herë, do nësi një kërë qytet i Kaunisë, në delë në vitin 232, para e rëson, është vëndi ku duket ndodhë edhe përmbysja e dinastis Ajakide, është mbretresha fundit Ajakida, dhe Idamea, dhe vendoset sistemi republikan, ku duket që janë dy qendra të rëndësishme, që është një është Dodona, që është qendra shpirtrore, dhe tjetra duhet jetë Finiqi, sepse në njëjarit dhe më pasme delë si një qytet ku zhvillohet dhe takimi madhë pa që e famshme në Finiqit e vitit 205. E Maqedonisë. Këtë të regonë, po, fundi i luftës midis ofrohen Kaonët edhe Pirotën përgjësi për të vendosë një pak midis Maqedonasve edhe Romakve, sepse ishte një luft e cila përshkatron dhe gjithë vëndin. Dhe në dryshë kjo kemi një përshkrim të detajuar nga Polibi, mënyrës e si
Ilirët e pushtojnë Finiqin. Tregon atë që tha ti, ai bolloku, rahatia, teatri dhe mësimi I keq historisë ishte që vendin atë mbrojtjen e kështjellës ishte një territor goxha I madh I alan mercenarëve kelt. Ishin rreth 800 mercenarë kelt. Nuk e mbrojtën për veten dhe ata u shitën. Kur erdhi Skerdilajdi, nga kolonel të mbretëreshës Teut. Po, ishte generali kryesori I ishte kunati në fakt I Teutës, edhe e bleu qytetin nga mercenarët kelt dhe thotë, duke ditë që ky është një mësim I madh për gjithë grekët që kur nuk I duhet lënë mbrojtja të huajve. Edhe kështu që me këtë shembull mbeti, besoj që kjo ka ky mësim I keq që ju dha qytetarëve të Finiqit antik, mbeti si mësim për edhe për qytetet e tjera të fqinje natyrisht të Greqisë. Ta asaj kohë, sepse Tukididi ishte një historian që shkruante për grekët, jo për epirotët në këtë rast. Ndërkohë, pra, mbas pushtimit nga Ilirët, gjithashtu nga mbretëresha Teut, Skerdilajdi, mori çfarë mori, të paktën kështu shton të dhëna dhe u mahnit nga bukuria e qytetit. Plaçka ishte e madhe. Domthonë, natyrisht që Skerdilajdi kishte kaluar nga Durrës dhe nga Apollonia, pas më vonë Teuta bën dhe përpjekjen për të pushtuar dy raund, por pa sukses. Jemi në kohën e ekspansionit të mbretërisë Ilire, e cila me Finiqin bëri dhe një akt diplomatik sepse bëri një aleancë me Akarnanin. Pra Akarnania është krahinë e madhe e Greqisë si vjen më herë pas Epirit dhe duket që ndryshoi ekuilibrat në të gjithë këtë zonë. Dhe vetëm ndërhyrja e Romës ndryshoi fatin e mbretërisë Ilire të kohës. Pra ky fuqizim, veçanërisht rritja e fuqisë së flotës Ilire, sepse edhe në pushtimin e Finiqit u sulmua nga dy anët. Skerdilajti erdhi nga Veriu, zbriti në përluginën e Vjosës, në përqafën e Skërficës, nga Kardiqi, edhe I doli qytetit sipër, ndërkohë që pjesa tjetër ushtrisë erdhi nga deti. Nga deti, këtë nga... Kështu që, kjo ishte një era parë që ushtria Ilire demonstronte një forcë kaq të madhe, përveç që kishte qenë dy vjet përpara në Medion të Akarnanisë, kishte arritur prapë një fitore tjetër dhe kishte qenë vendimtare në fitoren që u arrit në Akarnani. Pra, kjo e bëri pikërisht rasti Finiqit, prandaj mbeti edhe në histori sepse u fiksua si një nga ngjarjet që do hapte rrugën për pushtimin romak të Epirit dhe pastaj më tej të Maqedonisë. Sipas fakteve dhe zbulimeve që janë bërë, thuhet se akropoli I Finiqit ose Foinikes, ka qenë akoma më I madh dhe se akropoli I Athinës. Kjo është vërtetuar kjo? Kjo nuk duhet eksagjeruar. Sepse natyrisht që nuk ishte shumë I madh akropoli I Athinës, po ishte gjithë arti kohës, apo e kishte Partenoni, që ishte I Fidias, Erekteoni, do tempulli I Nikes I arkitektëve të famshëm apo jo, Mnesiklit edhe Propilete Mnesiklit, që ishin modeli në gjithë arkitekturës Helene të kohës dhe më tej që ndikoj. Në dhërë si si përfaqe ishte më I madhë, Akropoli, edhe të them të drejten, fjale Akropoli e përdorë nga Ugolini nuk ka sens për Finiqin, sepse Finiqin nuk ka Akropoli. Dhe kjo është një diskutim arkeologik, po Finiqin është ndërtuar gjithë në një kohë, për mua është I shekullit të fillimit shekullit 4 para son, pa vështë se kolegët e mi italian vendosin një copë të vogël në një kuadrat të vogël në shekullin e në fund shekullit 5, fillimit shekullit 4, sepse pak kemi një lamel plumbi nga Dodona ku Finiqiasit I kërkojnë mendim Dodonës, fatëthënis, fatëthënës të Dodonës, sepse ishte grua, nëse mund të zhvendosnin tempullin e Athinas Polias. Athina ishte përëndesha e luftës. Dhe kjo të regon që ka pasur një riorganizim të hapsirës, ku një tempull, me sa duket I vogël, është spostuar për të vendosur një vënd tjetër.
Edhe ata kanë mendimin që nga një akropol i vogël u krijuar një akropol i madh. Për mua është një model që kemi, është një model qyteti që kemi në disa raste në Epir, por modeli më i mirë është Kastrica mbi liqenin e Janinës, pastaj kemi edhe modelin që kemi në tek Bylinët që është Gurzeza. Pra është një kuadrat muresh i cili vendoset në shpatin e Kodrës dhe zbret i vendosur me taraca dhe një nga këto taraca cila në fakt është gërmuar nga Astrid Nanaj, që Ugolini e mendon dhe se ishte mur rrethusi, muri i Akropolit, doli që nuk ishte muri i Akropolit, po ishte taraca e banesës. Taraca e banesës, sepse u filloi në historia e Akropolit, unë mendoj që është eksageruar. Po, për të sqaruar dhe të leshikuesit, pra, çfarë mund të përmbante për brënda i Akropoli? Jo, atje ka në çdo qytet antik të kësaj kohë, shembullin më të mirë e kemi Butrintin edhe Bylisin, cilët janë të ndarë me një mur, pjesa rezidenciale ku ishin banesat nga pjesa publike ku janë tempulli, teatri, stadiumi e kështu me radhë. Dhe në këtë rast Akropoli në pjesën më të madhe të qyteteve nuk ekziston. Sepse Akropoli është vendi në cilin do bëhet rezistenca e fundit. Në fakt, në një pjesë qytetit, siç është, po themi, Lisi edhe Antigonea, që janë qytetet e fundit që ndërtohen në kohën e poliorketis, në kohën e zhvillimit të fushatave të mëdha ushtarake me mjete, me guredhës, atëherë krijohet Akropoli si ndërtim më vete, por në përgjithësi, për shkak të Bylisit, s'ka Akropol. Apo Dimali nuk ka Akropol, ka një vend, një zonë më të lartë, po kjo nuk është me kuptimin e Akropolit Mirëfill. Edhe për të mos thënë pastaj Klosi, edhe qytetet tjera, Berati, që është një qytet antik, nuk ka Akropol. Po. Kjo unë mendoj që edhe në rastin e Finikit, kemi një zonë e cila rezervohet për godinat publike dhe për këthejmi 100% sigurt, sepse aty Ugolini gjeti atë që quhet Thesaur, por nuk ka të bëjë me Thesarin, por është një tempull. Tempull ku rekonstruksionin e ka bërë ekipi shqiptarëve italian dhe tregon qartë që kemi të bëjmë një tempull me një hapësirë përpara, me vendet ku mund tulen edhe pjesëmarrësit e ceremonive. Në gërmimet e fundit është zbuluar një nga portiqet, sepse portiku është një nga monumentet kryesore që vendosen në zonën e Agora, si që kemi në Apollonis, si që kemi në Bylis, apo në Klos, dhe teatri natyrisht që është elementi kryesor, që të regon hapësirën e madhe, që ishte rezervuar në Finik, Akropër dhe zë, Agora dhe zë gjithë pjesën e sipërme që mendohet, quhet, të da quanim në thonjza për mua, Akropër, por zona e Agora, nuk ka të bëjfare me Akropër. Ndërko, qëfarë, cilat janë objektet më me vlerë që janë zbuluar, objekti më i veçantë, përveç pra teatri që është zbuluar vonë, Thesarit ose tempullit, cilat janë një objekt me vlerë? Si arkitektur, ajo që quhet e pa krahasueshme është muri rrethues. Kushdo që shkon në Finikë dhe shef murin rrethues, habitet dhe mendon se si ka mundësi që bloqet tilla që janë sa një faqe muri. Po, edhe mua më bëri shumë përshtypje. Janë çuar deri aty. Janë vendosur natyrisht tek këto, nuk janë çudi për arkeologët kur shikojnë Egjiptin e vendet. Do ta diskutojmë këtë. Me mjetet. Menjëherë kalojmë në një hapësirë. Nuk kanë ardhur ekstraterestrët, po. Sepse mendja të shkon gjithmonë aty që njeriu nuk e di, e çon tek misteri. E dyta që ta bëj është teatri, që është gati me 10.000 spektatorë. Do të na i thoni më mbrapa, kalojmë në një hapësirë të shkurtë publicitare dhe kthehemi më njëherë, ju vazhdoni të telefononi dhe na tregoni atë që ju dini dhe keni dëgjuar në lidhje me Fojnikën ose Finiqin sot. Kthehemi më njëherë mbas reklamave.